Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve. Liderët institucional kanë përfunduar një takim të përbashkët në zyrën e presidentit. Ky është takimi i dytë brenda ditës. Ndërkohë, takimi po vazhdon në ndërtesën e qeverisë ndërmjet Haradinajt, Pacollit, Limajt dhe Ahmetit. Para ndërtesës së qeverisë është reporterja Albulena Nuha. Lena, cilat janë informacionet e fundit, na njofto dhe për çfarë po diskutohet nëse keni marrë informacione? Po, edhe në këto momente po vazhdon takimi i liderëve shtetërorë në objektin e qeverisë së Kosovës. Takimi po vazhdon mes kryeministrit Haradinaj, zëvendës ministrit Limaj, Pacolli dhe Shpend Ahmetit, ndërkohë që pas takimit në presidencë së bashku me presidentin Thaçi dhe krye parlamentarin Veseli, dy të fundit e kanë lënë takimin dhe kanë dalur nga objekti. Si që dime dhe derë më tash, këto takime po zhvillohen për hapjen e mundësisë së pezullimit të taksës 100% ndaj produkteve serbe dhe të Bosnjë e Hercegovinës. Mirë po, si që dim, qëndrime deri më tash të krerve shtetror janë se presidenti Thaçi dhe krye parlamentari Veseli po e shohin si mundësi pezullimin e taksës, pasi si pas tyre, kjo është mundësia më e mirë se sa dëmtimi i raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që kryeministri Haradinaj po vazhdon të mendoj se pezullimi i taksës nuk duhet të bëhet deri sa Shteti i Kosovës të njihet nga ai i Serbisë. Këto takime janë të vazhdueshme ditët e fundit, një takim i tillë ka ndodhur edhe gjatë paraditës, atë bashkë me ambasadorin amerikan Philip Kosnet, ndërkohë që një takim i tillë ka ndodhur edhe gjatë ditës së djeshme. Këto takime, ne do të jemi këtu deri në përfundim të takimit për të parë nëse do të është e mundur të kemi deklarata nga krerët shtetënor. Linja për ju në studio. Do të jemi në kontakt për zhvillimet më të reja. Ndërkohë në mëngjes është zhvilluar një takim mes krerëve të institucioneve me ambasadorin amerikan Philip Kosnet. Presidenti Hashim Thaçi tha se takimi është i rregullt, ndërsa kryeministri Haradinaj i përsëriti se taksa nuk do të hiqet. Presidenti Hashim Thaçi mbledhi sot në një takim partneret e koalicionit qeverisës dhe ambasadorin amerikan Philip Kosnet. Ambasadori amerikan qëndroi në takim vetëm për një orë, ndërsa takimi liderve vazhdoi. As Kosnet, as liderët nuk u prononcuan për media. Por pas homazheve të shtatorja heroit Zahir Pajaziti, presidenti Hashim Thaçi tha se takimi ishte i rregullt. Takimet e tilla ndodhin shpesh, janë takimet e rregullta, edhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe me bartësit e institucioneve të vendit dhe lideret politik, ne përkushtimet që kemi për një koordinim edhe më të mirë në agendat që kemi paranesh si bartës të institucioneve dhe uhes të Shtetit e Kosovës, natyrisht gjithmonë në koordinim dhe konsultim të ngusht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pandaj mendoj se ishte një takim që ka kontribuar qartësi se agendës nuk ka individ apo agenditore që do të asfitoj këtë partneritet të Shtetit Kosovës, të vullnetit të qytetarëve të Kosovës, asot e asnë të ardhmen pra me Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Duke ju referuar takimit të sotëm, kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se pa SBA-t nuk mund të mbrohet territori i Kosovës. Gjithë orientimi jënë për pjekja jonë është shumë e qartë, është shumë e drejtë. Ta mbrojmë atë cilën e kemi arritur dheri me sot, a shteti jënë i pavarë dhe sëvran, dhe ta i ruajmë partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tanë perëndimor. Nuk ka sëvranitet dhe mbrojtje teritorit të Republikës Kosovës pa politikat menqëra euroatlantike, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tanë perëndimor. Edhe kryeministri Ramush Haradinaj zgjodhi që para shtatorës së Zahir Pajazitit të deklarohet për atë se çfarë është diskutuar në takimin e mëngjesit të sotëm, midis liderve institucional dhe ambasadorit Kosnet. Biseda ka qenë për gjitha sfidat që na presin, pa në gjitha që i kemi para vetës, nuk kemi pas sfida, pra kemi vështirësi të madhe. Është krijuar një bindje se taksa është pengesa për dialogun, pa ekziston kjo bindje. Na kërkohet pra që mi ajep shancin dialogut, na kërkohet edhe prej ambasadorit amerikan, na kërkohet prej gjithë mi ajep shancin dialogut, i ndëgjoj me kujdes pra këto mendime,
Dëshira jam është me pa dialogun duke vazhdu, por e thashtë dhe një herë, nuk e kuptoj pse ndërlidhet, pra vazhdimi dialogut me një temë që është e Kosovës në të rastin. Kryeministri Haradinaj nuk përjashtoj mundësin e prishjes së koalicionit. Nëse mos pajtimet politike vazhdojnë, mund të rezultojnë edhe me të arritura tjera që da do qofshin ato. Një ditë më parë, Kryeministri Ramush Haradinaj iftoi në takim partnerët e koalicionit qeverisës. Në një deklaratë qeveris u tha se në këtë takim u diskutua për zbatimin agendës legislative dhe qeverisëse, platformën për dialog, si dhe për mundësin e votimit të bugjetit për vitin 2019. Ndër të tjera, në deklaratë u tha se koalicioni është stabil. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë qeverisë pezullimin e taksës sa më shpejt dhe jo heqjen e saj. Në një intervistë për KTV, ambasadori amerikan Philip Kostner ka thënë se nëse kjo nuk ndodh, do të dëmtohen interesat e Kosovës dhe të SBA-s. Nëse Kosova mban politika që ja vështirësojnë ose ja bëjnë të pamundurën ecjen përpara për të ndërtuar paqe dhe prosperitet dhe drejtësi në Ballkan, SBA-ja do të jetë e shqetësuar nga kjo dhe do të jetë thellësisht e zhgënjur me këtë. Ambasadori Kostner ka përjashtuar mundësinë ndonjë sankcioni ekonomik ndaj Kosovës, por ka thënë se i mbetet leadershipit kosovar të vlerësoj nëse dëshiron të ruaj miqësinë me Amerikën. Pavarësisht paknaqësive të disa sektorve, projekt ligji për paga pritet të votohet më dy shkurt. Por Oda Ekonomike Amerikane dhe njohësit e këtij procesi propozojnë që projekt ligji të tërhiqet, të kthehet në pikën zero dhe pastaj në diskutim publik të trajtohen paknaqësitë e sektorve që nuk janë pajtuar me këtë projekt ligj. Projekt ligji për paga tash e sa kohë ka ngjallur paknaqësi të vazhdueshme, pasi shumica sektorëve më anë të grevave po shprehin shqetësimin për përcaktimin e koeficientit në këtë projekt ligj. Gjatë seancës së djeshme të Kuvendit të Kosovës në deklarimet jashtë rendit të ditës u diskutua projekt ligji për pagat, me qëras deputetja LDK-s Valentina Bunjaku kritikoi qeverinë për grevat e vazhdueshme, posaçërisht për greve në arsim. Është vetëm një adresë e fajësisë dhe e përgjegjësisë direkte për këto basoja dhe për këto greva. Është qeveria aktuale e cila rriti pagën vetës dhe i rritoi të gjithë mësimdhënësit dhe shumë shtresa të shoqërisë tonë. Kjo rritje e dyshimt e pagesës për veten e tij dhe kabinetin e tij pezmetoi, irritoi dhe zemroi të gjithë kategoritë tjera të shoqërisë. Për dallim prej deputetës së LDK-s, deputeti PDK-s Andin Hoti propozoi ulje të koeficientit të deputetëve në shtat nga 8 sa është tani. Propozoi uljen e koeficientit të deputetit nga 8 në 7. Edhe 5, sa do të jetë ajo. Nëse doni zgjidhje, kjo është zgjidhja. Në Odën Ekonomike Amerikane të Kosovës ndërkaq vlerësojnë se projekt ligji për paga duhet të tërhiqet dhe të kthehet në pikën zero. Ne mendojmë që ligji edhe normë nivellet e pagesave aty e thellojnë edhe matej hendeku në nivellet e pagesave ndërmjet sektorit privat dhe sektorit publik, edhe kemi bërë thirrje qeverisë që të ketë këtë në konsiderat. Edhe një rekomandim do shta fare i thjesht do të ishte që edhe projekt ligjit kthehen në pikën zero, të jepim mundësia për një dialog gjithë përfshirës dhe natyrisht edhe vetë sektori privat, me qenë se është si të kontribusi kryesor në mbushjen e arkës së shtetit, ketë mundësi që të shprehë shqetësimet e tij për këtë aspekt, po natyrisht edhe një trajtim më i dinitetshëm i kërkesave që të punonjësve të sektorit publik edhe ose shërbyesve civil. Edhe profesori universitari e ekonomisë Muhammed Mustafa konsideron se zgjidhja situatës është tërheqja e projekt ligjit. Ai thot se nuk është koha të shkaktohet tollëvi për paga kur Kosova po ballafaqohet me Serbinë. Mendoj se nga kjo situatë duhet dilit në një mënyrë që të gjithë tash janë në grevë, momentalisht duhet të ndërpresin greva dhe qeveria duhet të tërheq ligjin. Duhet të shikoj brengat që janë shfaqur, qoftë nga pjesëtarë të ndryshme të sindikatave, qoftë nga opinioni publik, qoftë nga ekspertët, dhe duhet të rifikoj ligjin në mënyrë që në përmjet ligjit të ulen konfliktet sociale të kriot një kohezion më i mirë social, sepse edhe ashtu kemi mjaft probleme tjera, edhe me këtë legjë nuk duhet të ashpërsojmë konfliktet në shoqëri dhe problemet në shoqëri.
të bëjmë gjithë këtë tolovi për pagan, kohën kur e kemi gjithë këtë telashe me Serbinë ose gjithë këtë telashe tjetër, më duket që është një luks i madh dhe qeveria duhet të nxjerrë mësimin dhe duhet ta tërheqë ligjin. Projekt ligji për pagat në sektorin publik është në rend të ditës për të votuar në seancën e pasnesërme më dy shkurt. Greva e përgjithshme në arsim do të vazhdoj edhe javën e ardhshme deri në plotësimin e kërkesave, thonë sindikatën e bashkuar të arsimit shkencës dhe kulturës. Ndërsa këshilli i prindërve të Prishtinës ditë më parë paralajmëroi protest në rast se greva vazhdon. Që nga 14 janari në grevë të përgjithshme është sistemi arsimor në Kosovë, duke filluar që nga institucionet parashkollore deri tek institucionet e arsimit universitar. Si pas sindikatës së bashkuar të arsimit, greva do të vazhdoj deri në realizimin e kërkesave të tyre. Vendimin dje ka marur edhe këshilli drejtues që edhe më tutje të vazhdohet me grevë. Një herit këshilli drejtues ka sjellur një vendim që t'i bëhet apel kryeministrit, pastaj ministrit të administratës publike, ministrit të arsimit, që të tërhiqin ligjin, të kthejnë ligjin prapë në ministrin për administratë publike, më pastaj të ulen institucionet, sindikatat dhe punojnësit dhe të punojnë një ligjë të ri. Si pas njohësit të arsimit i Imer Hamiti, mësimdhënësit nuk kanë pasur zgjidhje tjetër, përveç se të bëjnë grevë në mënyrë që ata të realizojnë kërkesat e tyre. Ka zgjedhë formën e duhur, sepse nuk ka pasur tjetër zgjidhje, pas tentim trafikimit, po e quaj kështu, të ligjit, projekt ligjit për paga, natyrisht në këtë projekt ligjit, është i përfshirë arsimi, ku janë përcaktuar koeficient për arsim, të për denigrus, ofendus, nënçmus. Kryetari sindikatës së grevistëve në shkollën Gjemail Mustafa në Prishtinë, Besnik Muqolli, tha se është e papranueshme për mësimdhënësit që të jenë shkalla më e ulët në projekt ligjin për pagat. Neve na vjen shumë keq që ka ndodhur kjo, edhe pse me dëshirë nuk kishin shumë hi në grevë, po jemi të detyruar të hi në grevë për arsye se kemi mjetë shkalla më e ulët, shkallëzimi më i ulët i arsimtare në ligjin e pagave. Ndërsa profesoresha Nazmie Shuleta thot se greva e tyre është e arsyeshme, edhe pse nxënësit po dëmtohen më së shumti. Ndërprerja e mësimit për nxënësa ka qenë pak e dëmshme për fëmi, mirë po profesorët apo mësimdhënësit, po më duket që 18 vite, gjithmonë ka qenë në një formë me paga shumë olt, pra ndaj edhe kësaj here, edhe pse jemi kanë unik, mendoj që kanë pasë shumë të drejtë. Këshilli i prindërve të komunës së Prishtinës më 25 janar ka zhvilluar takime asamblene prindërve të kësaj komune. U pajtuan se në rast se greva nuk ndërprehet javën e ardhshme, ekziston mundësia që ata të organizojnë protest kundër grevës në arsim. Sindikata e pavarur e doganës së Kosovës paralajmëron në grevë nëse qeveria deri nesër në mesditë nuk u kthen atyre statusin e zyrtarit publik të uniformuar dhe nuk garanton në paprekshmërinë e pagave të tyre nga ligji për pagat. Në rast që nuk plotësohen kërkesat e tona, ne sot kemi paralajmëruar edhe grevën, e cila është dashë të ndodhë nga ora 2 deri në ora 3 në të gjitha pikalimet kufitare të doganës së Kosovës, gjithashtu edhe në përzyret e brendshme doganore dhe në sektoret tjerë brenda institucionit tonë. Mirë po e kemi shtyrë për arsye se kemi marë informata nga takimet cilat sot i ka zhvillu kryesia jonë me Ministrin e Financave, zotri Bedri Hamzën, pasi që kemi marë premtimet, do t'i japim hapsirë dialogut deri nesër në ora 12. Për ndryshe, nëse nuk do të respektohen këto ndryshime dhe të bëhen ndryshimet e duhura në amandamentin me një amandament shtesë, në fakt, atëherë ne do të vazhdojmë grevën. Për shkak të ndrimit të trupit gjykuës, mbrojtja e të akuzuarve në rastin në Stenda 2 po kërkon që shqyrtimi gjyqësor të kthehet në pikën 0. Kjo kërkesë erdhi pasi kryetarja trupit gjykuës, Sadije Gërguri, njoftoi për ndryshimet në përbërjen e trupit gjykuës.
Nisi shqyrtimi gjysor për rastin stenta 2 në të cilin janë të përfshirë 25 mjek të spitaleve publike. Në këtë rast ka ndryshime në trupin gjykues me arsyetimin se njëra nga gjyqtarët ka një lëndë në paraburgim. Avokati Arianit Koci ka kërkuar pauzë për të shqyrtuar me avokatët këtë ndryshim në trupin gjykues. Kryetaria e trupit gjykues Shehadi Gurguri aturhoqi vretjen avokatit Koci për kodin e sjelljes në gjykat. Edhe nëse më lejoni zonë gjyqtare, ju kisha lut, unë kujdesna shumë për dinitetin e gjykatës. Ju kisha lut, nëse ka qenë kjo vretje për mua, personalisht mos më ma bënë në këtë formë, se unë gjithmonë mendoj për dinitetin, po të njëjtën kohë, deri në maksimum, ashtu si që para që ligji do t'i mbroj drejta e të mbroj drejta. Mos më pengon një punë time. Kryetaria e trupit gjykues Shehadi Gurguri aturhoqi vretjen avokatit Koci për kodin e sjelljes në gjykat. Ju para lajmëroj për prishjen. Ju kisha lutë të konstatojmë të vazhdojmë avokat gjo asë i fjallon. Ja. E akuzuara Perihani Sefa kërkoj që të lirohet për shkak të gjendjes shëndetësore. Tashë prej 4 prillit, këra e nënë që kam fitu çrregullim të metabolizmit në punë, çrregullim akut prej kemikaljeve që janë duke përdorur. Kryetaria e trupit gjykues Gurguri e refuzoi këtë kërkesë. Ne jemi fatë dhe laksoni na do të vazhdojmë me shërbimin e sotëm. Ulo, ju lutem, kryetore konstatojmë deklarimin që po thot decidivisht nuk ndihem aft mendej. Fytyrë avokatë kemi konstatuar të gjitha. Jo, është normale kështu more. Kryetaria e trupit gjykues Gurguri aturhoqi vretjen kosovare Kalmandit, avokatës së të akuzuarës Sefa për shkak të këmbgulësisë së saj për ta liruar të akuzuarën Sefa nga seanca. Avokatja kosovare Kalmandi tha se gjykata do të marrë përgjegjësim për përkeqësimin e gjendjes shëndetësore të klientës së saj. Vetëm po të rrek vrejtin, qafse, diçka, indo, kësaj, vërtet do të bërë përgjegjësim. One kom konstatuar, edhe jeni. Dy qashti kom, qashti a parë që është ndryshu trupi gjykus, dhe të zidu nga pri fillimit. Nuk nga pytët a pajtohëmi me vazhdu ku kemë vetë, apo mi anis pri fillimit. E dyta, ju lutëm, zonja gjyqtare, kemi të bëjmë me elitën intelektuale të shoshnisë kosovare. Nuk është zonja mjekit gjithë ku që mos u sinli kështu se me të vërtet kemë së me qende së mund. Gjyqtarja Shahadi Gurguri tha se nuk do të lejoj më që kjo gjykim të zvaritet. Me gjitha të, seanca u ndërprej derisa të konstatohet nga mjeku gjendja shëndetësore e Perihane Sefës. E akuzuara Sefa u dërgua në emergjencë. Avokati Shemsedin Piraj ka kërkuar përjashtimin e kryetarës së trupit gjykues. Sepse, çështja prej fillimit, qysh ka fillu me procesu, letë dryshimit bazume se këto dhe të bëhet një gjykimit drejt dhe i leqonë. Kryetaria trupit gjykues Shahadi Gurguri ndërpreu shqyrtimin gjyqësor derisa të vendoset nëse ajo do të përjashtohet nga trupit gjykues apo jo. Të akuzuarit në rastin stenta 2 ngarkohen nga Prokuroria Speciale e Kosovës me veprat penale të keshpërdorimit të pozitës zyrtare dhe përmarrje rushfeti. Do të lidhemi edhe njëherë drejt për drejt me kolegën Albulena Nuha, e cila është duke përcjellur takimin e liderëve institucional në ndërtesën e qeverisë. Lena, cilat janë informacionet e fundit? Pra, Zoti Haradinaj, Zoti Pacoli, Limaj dhe Zoti Shpenda Meti kanë dalë nga objekti qeverisë Kosovës, pra takimi ka përfunduar, mirë po ata nuk u deklaruan për media dhe nuk pranuan të flasin, për pos zëvendës ministrit Limaj, cili i pyetur nga gazetaret se qëfar u fol në takim dhe qëfar u morën vesh në fakt, tha se nuk ka asgjë të re. Ne do të presim në orët në vazhdim nëse do të marim do një komunikat ose diçkat tjetër ose nga ndonjë burim joni, mirë po deri më tash, këto janë të gjithë informacionet nga takimi i krarve shtetror. Linja për ju në studio. Të falendrojmë për këtë paraqitje, vazhdojmë me informacionet të tjera. Para pak minutash, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi bëri të ditur se këtë pasdite kishte një bisedë telefonike me këshilltarin për siguri kombëtare të shtëpisë së bardhë dhe ambasadorin John Bolton. Presidenti Thaçi njoftoi se biseduan për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, si dhe për partneritetin e përhershëm në mes të Kosovës dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Më tej, thot ambasadorin Bolton,
e sigurova se Republika e Kosovës mbetet e përgjegjshme për vazhdimin e dialogut dhe do të flas me një zë, ashtu siç ka kërkuar presidenti Trump. Ne jemi të bindur se dialogu do të fillojë së shpejti dhe do të përfundojë me një marrëveshje gjithëpërfshirëse që siguron njohjen reciproke dhe antarësimin në NATO, BE dhe OKB. Kosova ka ecur gjithmonë për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe miqësia do të jetë e përhershme, ka thënë presidenti Thaçi. Pason një përmbledhje e lajmeve të tjera të ditës. Ballkani Perëndimor pothuajse me siguri do të mbetet në rrezik për të pasur dhunë të nivelit të ulët dhe po ashtu të ndonjë konflikti të hapur ushtarak gjatë vitit 2019, thuhet në raportin e Komunitetit të Inteligjencës së SBA-s për vlerësimin e kërcënimeve në botë gjatë këtij viti. Sipas këtij raporti, Rusia do të kërkojë të shfrytëzojë tensionet etnike dhe nivelet e larta të korrupsionit për të penguar vendet e këtij rajoni që të lëvizin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Presidenti Hashim Thaçi priti komandantin e forcave të përbashkëta aleate në Napoli, admiralin James Fogo III. Presidenti Thaçi tha se po punojnë që të krijohen kushtet për të vazhduar dialogu me Serbinë si mënyre vetme për paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm. U bisedua edhe për tranzicionin e forcës së sigurisë së Kosovës, proces i koordinuar me KFOR-in dhe NATO-n. Ndërsa admirali Fogo theksoi se dialogu është rruga e vetme që çon përpara. Me admiralin Fogo u takua edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Me këtë rast kryeministri Haradinaj tha se FSK-ja është e gatshme të bashkohet NATO-s në misionet paqëruajtëse. Theksoi se Kosova është e rreshtuar me popujt e lirë të udhëhequr nga SBA-ja në shërbim të paqes në vend, rajon dhe në botë. Në 22 vjetorin e rënjës së heroit Zahir Pajaziti, te shtatorja e tij u bën homazhe nga drejtuesit më të lartë të institucioneve të Kosovës, të partive politike, të bashkëluftëtarëve të tij, por edhe qytetarë të shumtë. Zahir Pajaziti ra heroikisht me Hakif Zeynullahun dhe Edmond Hoxhën më 31 janar 1997 pas një prite të forcave serbe. Në këtë përvjetor të rënjës së tyre, u vlerësua lart vizioni dhe guximi i tre heronjve të kombit në rezistencën për liri dhe pavarësi. Komuna e Vitis është ndër komunat shembull për bashkëpunimin që ka me diasporën. Bashkëdhëtarët nga kjo komunë viteve të fundit kanë investuar miliona euro në zhvillimin ekonomik të komunës dhe fshatrave përreth. Komuna e Vitis ka rreth 50.000 banorë, por është interesant se paçi ka edhe një diaspor. Vite me radhë, mërgjimtarët kanë investuar në rregullimin e infrastrukturës dhe jetës në fshatrat e tyre, kurse kohëve të fundit janë orientuar në prodhim. Me mjetet nga diaspora janë hapur 10 fabrika dhe janë investuar miliona euro. Është një interesim i madh në komunën e Vitis nga ona bashkëdhëtorëve me investuar në sfera të ndryshme. Kemi shembuj shumë të investimeve, si që është rosti e Emi Center, bashkëdhëtorë tonë që punojnë në Sëre dhe kanë aforizëm sukses shumë, tashmë kam punësu 35 punëtur këtë vetë me investimet e veta që kam bunë komunën e Vitinjës, e kemi ekoproduktin që ato janë investimin nga jashtë, nga Gjeneva, faktikisht edhe Lozona, që vinë në Vitinjë për punimin e produkteve të mishit, kanë edhe përpunëtari tjera investitive dhe janë afares shumë sukseshëm. Punimi edhe ndërlidhje mërgotës me udhën ekonomike zvisërone, me dhumën e tregtisë industrijës dhe me partnerët të tjerë dhe investimet të tjera të shumëta që investiturët apo afares nga mërgota jënë jenë të interesu me investu në Vitinjë. Besojmë shumë të zonë ekonomike kemi me posë shumë të interesu, përshka këse vetëm se kanë shfoqin interesen. Gjellal Rahmani me familje mbi 30 vjetë ka jetuar në Zvicër, por është kthyer dhe ka hapur fabrikën për përpunimin e mishit në vlerë 1 milion euro. Po të i potërsishme se këtu jemi lindur, këtu jemi arritur, edhe ne i ka morë mendja se më mirë se me investu në venin tonë nuk o kërkon. Gjitha thashe thomet edhe realitetet që janë kriju, që në kësu papunësia edhe deshëm të vim këtu të investujem gjitha mjetët që kemi, të bojmë fabrikën, dhe të kontribuim në vendin tonë, mas kontribuim vendet e huaja. Sa vjetë kemi punu jashtë, si një vend, sa kemi investu? Na kemi punu jashtë 10 vite,
Unë personalisht, familja imi shumë, vllaznia janë që 30 vite, 14, po unë faktikisht këm punu 10 vite, dhe investimi këtu, kemi orë në investim dikon nga 600 euro, orientim e shatë. 5 vëllezër nga kjo komun kanë hapur biznes edhe në viti miliona euro dhe kanë punësuar mbi 30 punëtor, kurse presin zgjerimin e kapaciteteve prodhuese. Investimet kryesisht janë nga diaspora, janë presë vëllezër cik edhe të që jetojnë në Zvicër dhe kanë investu këto një vlerë mbi 1 milion euro, ku na kanë ndihmu nive dhe si kompani që jemi këto, po ashtu i kanë ndihmu dhe komunës tonë në rritjen e numrit punëtorve, ku punëtor të rregullt na përafërsisht i kemi dikon mbi 30, kurse punëtor sezonal që punojnë punëtor ndërtimit lidhi me fasada janë mbi 50, investimet kanë me vazhdu edhe më tutje të jemi përfundim. Kryetari i komunës Juvitis Sogale Aliti ka bashkëbiseduar me mërgjumtarët edhe për projekte të cilat janë realizuar në këtë komunë, por edhe për projekte të komunës në lokalitetet e ndryshme për të ardhmen. Disa nga mërgjumtarët në kam bërë me dije se ata krenohen me progresin e arritur në viti. Gratë dhe të rinjtë janë të diskriminuar në tregun e punës, niveli papunësisë së grave në Kosovë është 35%, kurse i të rinjëve 55%. Këto të dhëna u bën publike në tryezën punësimi i rinjisë dhe i grave, qasja dhe vështërsit në tregun e punës, të organizuar nga Fondacioni Jahjaga. Nivelin 30% të papunësisë në Kosovë më së shumti e përbëjnë gratë dhe të rinjtë. U theksua në tryezën punësimi i rinisë dhe i grave, qasja dhe vështirësitë në tregun e punës, organizuar nga Fondacioni Jahjaga. Do të kemi parasysh një gjë që kur flasim për punësimin e rinisë dhe grave, jemi të folë për shifra alarmante të papunësisë, po njëkohësisht jemi duke folë edhe për një pjesë shumë të madhe të popullsisë, gati më shumë se gjysma e popullsisë në vend. Edhe kjo sigurisht që ka implikime, nuk është vetëm një krizë momentale, nuk mund me pa vetëm si një krizë momentale, po është edhe diçka, një problem i cili mund të ketë implikime edhe në të ardhmen. Popullsia Kosovë metet shumë e nalë, pra dikun të 30%, mjërë dhe qanë tjën të atakum disa grupe, cilat tjën pjesë e rëndësishme shësnisë, këtu para zgjedhja është klasë për gratë, që kanë në orë papunësie rrët 35%, ndërsa rininja, moshat 15-24 vjetë, nivelli papunësisë është 55%. Papunësia në Kosovë është pasojë e disa elementeve. Para, se ekonomia e Kosovës nuk është të performuar mjaftueshëm për me absorbu njerëz në ekonomi. E dyta është se papunësia në Kosovë ka dhe karakter strukturor. Ndërsa drejtori i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, tha se bizneset në Kosovë balafaqohen me probleme të shumta. Institucionet gjithmonë kanë qenë më pak kreative në zgjidhjen e problemeve, derisa kanë qenë shumë më kreative në krijimin e problemeve të reja. Bizneset së dërmarit e sektorit privat në Kosovë balafaqohen me probleme të shumta. Gratë dhe rinia janë dy grupet kryesore të cilat synon të përfshinë në programe Fondacioni Jahjaga. Kompania mediale 21, përgatësisht Radio Televizioni 21, nënshkroi kontrat bashkëpunimi me Telekomin e Kosovës. Antari i bordit ekzekutiv të Radio Televizionit 21, Eugen Saracini, dhe drejtori departamentit të shitjes në Telekom, Demir Limaj, u zotuan me këtë rast se këto dy entitete do të bashkëpunojnë ngusht për ngritjen e cilësisë në shërbime të ndërsjela dhe në zhvillimin e më të tjeshëm të Telekomit dhe të Radio Televizionit 21. Pas në nënshkrimit të kontratës me Telekomin e Kosovës, antari i bordit ekzekutiv të Radio Televizionit 21, Eugen Saracini, tha se kjo kontratë vë në pa bashkëpunimin shumë vjeçar dhe të thellë midis Radio Televizionit 21 dhe Telekomit të Kosovës. Besojmë që edhe në të ardhmen, edhe me nënshkrimin e kësaj kontratës bashkëpunimit, do të vazhdojmë që të kemi edhe sfida edhe më të kanëshme për bashkëta, të cilat do të rezultojnë me bashkëpunim edhe më të thellë për mes Radio Televizionit 21 dhe Telekomit. Andaj, ju dëshiroj edhe sukses, edhe shëndet, edhe sa më shumë mundësi të bashkëpunimit, jo veç me mediumin tonë, por me mediat tjera në Kosovë.
Edhe drejtori i Departamentit të Shitjes të Telekomit të Kosovës, Demir Lima, i tha se në nënshkrimi kësaj kontrate është dëshmi që Telekomit çdo ditë më tepër po rrimë këmbët. Po bëhen 2 decenje që keni bashkëpunime mes Telekomit dhe Televizionit Ministerin, dhe kjo është edhe një dëshmi e fortë që Telekomi i Kosovës për çdo ditë më tepër po merr rrimkëmbjen e saj. Edhe si ndërmarrë Republikë në aspektin ekonomik, është dëshmi që neve i ofrojmë shërbime të gjitha institucioneve shtetërore, edhe institucioneve publike, edhe operatorëve ekonomik, siç jemi ju, neve ju falenderojmë për gjithë bashkëpunimin që kemi pas. Antari i bordit ekzekutiv të RTV 21 Saracini dhe drejtori i departamentit të shitjes në Telekom Demir Limaj u zotuan për bashkëpunim të ngjashëm edhe në të ardhmen për ofrimin e shërbimeve cilësore. Gazetari dhe shkrimtari Florin Kelmendi promovoi librin e tij më të ri edhe në Tiranë. Në këtë ngjarje u tha se në veprën vrasje në Kornizë, lexuesi mund ta gjejë veten sepse është një roman i personazheve i dy kohësisë së integruar brenda njëra tjetrës dhe karakterizohet me një vetëdije befasuese letrare. Muzeu Historik Kombëtar në Tiranë të enjtën ishte vend takimi dhjetra dashamirëve të fjalës së shkruar. Kësaj radhe, arsyeja e takimit ishte promovimi i romanit Vrasje në Kornizë të gazetarit dhe shkrimtarit Florin Kelmendi. Promovimi i këtij libri në Tiranë duket se e ka gëzuar drejtorin e Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçin. Unë jam fort i kënaqur sot që në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar pikërisht këtu në shpinë më të madhe të shqiptarëve, përsa i përket identitetit të tyre kulturor e shpirtëror, ne kemi mundësi të prezantojmë një roman të autorit Florin Kelmendi, Shpia Buzuku, e cila vërtet ka prezantuar vlera shumë të mëdha kulturore për një periudhë të gjatë në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe jo vetëm të letërsisë shqipe, por dhe të letërsisë botore. Qoftë njerëzit e nderuar të cilët marrin pjesë në këtë promovim nuk mund të gabojnë në shijen e tyre kulturore dhe në atë që quhet instinkti i tyre kulturor dhe letrar dhe kritik për të përcaktuar fatin e një vepre që sot autori Florin Kelmendi na e prezanton në Shqipëri. Për këtë roman që përfshin brenda vetës një periudhë të gjatë kohore dhe një sër ngjarjesh që janë përplasur mbi njerëzit tan, kritiku letrar Behar Gjoka tha se në këtë tekst vërehet një vetëdije letrare befasuese. Të ndalesh të ky libër është më shumë se sa kënaqësi në kuptimin e një vetëdije letrare. Ky tekst ka një vetëdije për mua befasuese. Pse them kështu? Them kështu së pari, sepse në këtë hapësirë të këtij romani është hendur një lloj pasyrash. Shpesh mund ta marrësh si një roman për dashurinë, mund ta marrësh si një roman për artin, mund ta marrësh si një roman policesk, mund ta marrësh si të duash, të gjitha thërmohen përballë qenies. Qenia është universi që mundson komunikimin me këto hapësira në të cilat, do thosha, gjendet shpesh njeriu dhe shpesh nuk e vëre. Romanin Vrasje në Kornizë të shkrimtarit Florin Kelmendi e kishte analizuar edhe studiuesi i letërsisë Benjamin Shurdhi. Pra, Vrasje në Kornizë është një roman që ngërthem në vetvete motive sentimentale policeske të bashkëvenduara dhe me elemente të kronikës, por që ka aftësinë të mos mbetet thjesht në kuadrin në një letërsie limonat. Romani na shpalos për rrej ndërgjegjesh njerëzore, të cilët lëvizin në kohë hapësira të ndryshme. Vlen dëshmohet larmishmëria e stilit romanit, që shkakton përthyrje të shumta gjatë gjithë rrëfimit. Për këtë prozë foli edhe aktoria Safete Rugova, e cila tha se Vrasje në Kornizë mes të tjera shkërkon që të rikthehet dashuria ndaj të vdekurve. Edhe në roman, shpirti i artës që shtekton në këtë botë sugjeron bashkë me autorin që edhe ne, për së gjalli, t'u akthem dashurin të vdekurve. Veçanërisht dashurin dhe respektin që duhet ta kem për të gjallët dhe për të zhdukurit, për të zhdukurit e gjallë apo të vdekur. Kështu që
edhe kjo plagë jona preket në këtë roman. E botuesi Abdullah Zeneli tha se ky libër bën pjesë në mesin e atyre që dëshmojnë se letërsia shqipe nuk duhet të ndihet inferiore ndaj asaj botërore. Unë kam lexuar të paktën 300 romane të autorëve shqiptar. Kam botuar ndoshta 1/3 ose 1/4 e tyre dhe jam shumë krenar për prurjet që ndodhin në letërsinë shqipe. Jam një frekuentues si panajireve të botës, Frankfurtit, Gjeneves, Bruxellit, Parisit. Besoni apo jo, letërsia shqipe nuk është përjashtim me letërsive tjera, por ne duhet të vëmë në spikam. Krejt në fund, i emocionuar të pranishmeve ju drejtua autori i romanit Vrasje në Korniz, Florin Kelmendi. Kam një farë mbërthimi momental, emocional, edhe duhet të them kështu, edhe kjo që do të them mund të ketë qenë edhe pjesë e këtij romani. Unë si fëmijë jam rritur me përshpëritje të orëve të nata, orëve të vona të natës për Shqipërinë dhe me këngët e lehta të Radio Tiranës. Do shta po t'ingloj pak nacional romantik, por ashtu ka qenë, i dëgjoja këngët e lehta, Anida Taken, e shumë këngëtar të asaj kohe, dhe me personi se unë gjithmonë e kam ndruar Tiranën në stinën e pranverës. Erdhi koha që unë ta vizitoj Tiranën, 90-ën, tashmë më është bërë si shtëpi e dytë, mirë po në kohën e aty në këngëve të lehta të Radio Tiranës, unë kur nuk do të besoja se sot do të promovoja një libër në Tiranë. Lexuesit e prozës Vrasje në Korniz do të gjejnë vetën në këtë tekst ku ndërthurën jeta, arti, ëndrat e personazheve ikona që përpëliten në një kohë jo të largët, ardhur deri në ditët tona, ku Korniza është simbol kufizimesh dhe lirie. Komiteti Olimpik i Kosovës publikoi raportin e kategorizimit të federatave. Sipas këtij rangimi, sërish Federata Kryesore Dele Ajo e Judo, ashtu si Xhidoli Majlinda Kelmendi, sportistja më e mirë. Për vitin e dytë me radhë, Komiteti Olimpik i Kosovës ka publikuar raportin e kategorizimit të federatave sportive në Kosovë. Në këtë proces kanë aplikuar 31 federata, 29 prej të cilave janë kategorizuar, kurse 2 prej tyre janë refuzuar. 29 federatat e kategorizuara janë ndarë në 4 kategori. Në kategorinë A janë Federata e Judos, ajo e Karates, si dhe federatat e 4 sporteve më masive në Kosovë, futbolit, basketbolit, handbolit dhe volejbolit. Kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, vlerëson se procesi i kategorizimit të federatave ka ndikuar në përparimin e sportit në Kosovë. Konsideroj se është një standard jashtëzakonisht i lartë që rregullon edhe këtë çështje dhe besoj se na rrit në mesin e shteteve të avancuara në kuptimin e ndarjes së njëteve financiare si pas përparimet që bëjnë federatat dhe si pas të rriturave të suksesit të sportistëve dhe trenerve. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i Kokut, Shasivar Agjiaj, foli për pjesën teknike të realizimit të këtij procesi. Kësoj rodhe kanë aplikuar 31 federata në total për kategorizim, për i tyre 29 janë kategorizuar, ndërsa 2 kanë bërë jashtë kategorizimin. Janë gjithsej 6 federata që kanë hyrë në grupin e parë apo në grupin A, 13 federata në grupin B, 6 në grupin C dhe 4 janë që kanë bërë në grupin D. Për ndryshe, përveç si federat, judoja dominon edhe në kategorizimin personal, nga se judistja Majlinda Kelmendi është sportistja më e mirë në Kosovë, kurse selektori i Kosovës në këtë sport, Driton Kuka, është treneri më i mirë për vitin 2018.
RTV 21.tv është adresa e portalit tonë. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbëjtje.